Ju thaf të dora mu në rëz. Kush e ka për ai që ka për këtë? Për... Më falë, më falë. Të përto, e pasë, kë është gabim ortopedik të kërkojnë ditë. I lumë të dora dhe bravo i qoftë. Oh, të lumë të dora, o zotë, ti që e ke bërë këtë. Oh, o mbretë, o të keqe në ty. O sa e mirë, a sa e mirë që je. E, shpirni, po shiko, se kam problem qënsuru në ne. Qënsura ka egzistuar, të ta varë dhe njerë në konsideraci. Shiko, se kam problem, qënsura ka egzistuar dhe do egzistoj. Ja, bëke, ke ministrin e brëndshëm ti, ke lantin, o ta u lando yllë, si shpirë. Dore vesh që tha ministri brëndshëm, të mbyllet media sociale. Si urdron, shoku e mberë. Jemi gati t'ja u marim dhe juve në konsiderat fjalët që ju thoni. Më falë, të pak këpunë së lërë, va. Ndiqeni ministrin.